Katrin de Bresht Gostivarit u inaugurua sot gjamia e re, gjamia undërtua me kontributin e banorve të fshatit. Në ceremoninë e inaugurimit morën pjesë krerët më të lartë të bashkësisë fetare islame dhe kryeparlamentari Talat Xhaferi. Me organizimin e një ceremonie solemne në fshatin de Bresht të Gostivarit u inaugurua objekti gjamisë e re, Rabia, e ndërtuar me kontributin e banorve të fshatit. Miftiu i miftinisë Gostivarit, Shaqir Fetau, nënvizoj para të pranishmave, se po përurohet njëra nga gjomit më të bukura me të gjitha kushtet e nevojshme për adhurim dhe mësim. Kryetari i Bashkisë Islame, Suleman Recepi, vlerësoj se kjo gjami ka domethënie të madhe qysh nga dita e vënjes së kur themelit e deri në hapjen solemne. Kjo kënaqësi që kemi këtu, me këtë gjami të bukur, me këtë gjami që më merë menja, edhe ndonjë që nuk ka besimtar islam, që nuk i takon fesë tonë, me të himur mrena, me siguri do t'i linte për shtypje impozante. Të pranishmove ju drejtuan edhe kryetari i Kuvendit të Maqedonisë, Talat Xhaferi, si dhe kryetari i Gostivarit, Nevzat Bejta. Kjo edhe njëherë përcakton që për dallim prej të së shkuarës, përfaqësuesit politik po bëjnë njësh me përfaqësuesit shpirtëror të kombit ton, të popullit ton, dhe kjo është ajo që dallon veprimtarinë ton të përbashkët këtu e tutje, për faktin që në këto instanca të përfaqësimit politik, shqiptarët e Republikës së Maqedonisë nuk kanë pas mundësinë që edhe në këtë formë të jenë të bashkuar, dhe dhash Zoti gjithnjë të bashkuar të mbetemi me gjitha dallimet që kemi në mendimet tona. Për një periudhë shumë të shkurt, parafërsisht afër 4 vjet, është bërë një xhami qerall që e kemi në komunën e Gostivarit, po mund themi rall që e kemi kështu xhami në nivelin nacional. Në këtë solemnitet u bë edhe dorëzimi i aktvendimit për legalizim të xhamis nga komuna e Gostivarit, ndërsa këshilli iniciativ shtroi iftar për të gjithë të ftuarit.